sepse unë njoh mendimet që kam për ju, thot Zoti. Mendime paqeje dhe jo të së keqes, për t'ju dhënë një të armë dhe një shpresë. Na thot libri i Jeremias kapitulli 29 vargu 11. Ndërsa jetojmë si shtektar në këtë jetë, është e dobishme dhe me vlerë të kujtojmë se Zoti ka një plan për jetën tonë dhe ky varg është një kujtesë e tillë. Është në fakt një nga vargjet më të memorizuara dhe të përdorura nga të krishterët. Por nëse do të shohim dhe të kuptojmë kontekstin të historik dhe atë letrar, atë do zbulojmë se merr një kuptim më të thellë, më të rëndësishëm dhe madje të fuqishëm për jetën tonë. Për kontekstin historik, profeti Jeremia u tha këto fjalë hebreve që kishin jetuar në sundimin e perandorive egjiptiane dhe atë të Babilonisë përpara se të transportoheshin në robëri nga Jeruzalemi për në Babiloni. Ne mund të imagjinojmë se si ishte të jetoje në sundimin e armiqve të tu, dhe në pas të dërohesh prej atyre armiqve, ta braktisha dhe unë tënd dhe të shpërngulesh në një vend të huaj. Në kontekstin e tarë, ne zbulojmë nga kapitullit më pashëm se Jeremia sa po ka shqiptuar gjykim ndaj profetit të rem, Anania. Anania e u kështë thënë njerëzve se Zoti do të prish zjedhën Babilonis duke liruar popullin e ti të kthejnë në shtëpi brenda 2 viteve. Nërsa mesajët ti pa dishim duke tërheqjes për njerëzit, ishte një gënjeshtër dhe rezultoj që Zoti të largon të Hananien nga faqja tokës. Për kundazi, Jeremia u thot njerëzit se do tjetoni Babiloni për të paktën 70 vjetë. Prandaj ata duhet të vendosin atje, të ndërtojnë shtëpi, të martohen dhe madhe të luten për paqen dhe prosperitetin e qytetit në cilin tani e gjenë vetën e tyre. Thot më tej te ky kapitulli 29, vargjet 4 dhe 10. Pra, kur e shohim në kontekst, zbulojmë se fjalët e profetit Jeremia u thueshin njerëzve në mes të vështirësive dhe vuajtjeve. Njerëz që me shumë mundësi po dëshironin një shpëtim të menjëhershëm si ai që u gënjeu Anania. Po përgjigje e Zotit nuk është të sigurojë shpëtimin e menjëhershëm nga situata e vështirë. Përkundazi, Zoti premton se ai ka një plan për të begatuar ata në mes të situatës së tyre aktuale ku ndodhen. Sot, nëse ai do të kaluar përmes një situatë vështirë, merr zemër dhe ngushëllohu nga këto vargje tek Jeremia 29. Ky nuk është një premtim për të na shpëtuar menjëherë sa të hapësh të mbyllësh syt nga kjo situatë. Po përkundazi, një premtim që Perëndia ka një plan për jetën tonë dhe pavarësisht nga situata ku ndodhesh, ai është duke përdor atë situatë për të bekuar dhe për të dhënë një shpresë dhe të ardhme. Por më tepër, ne mund të marrim kurajë dhe zemër nga fakti që Zoti premton të jetë aty në këtë situatë. Sepse në dy vargje më pas, në vargun 12 dhe 13, Perëndia shpall dhe premton: "Do të më kërkoni dhe do të vini të më luteni dhe unë do t'ju kënaq." Do të më kërkoni, do të më gjeni, se të më kërkoni me gjithë zemrën tuaj. Zoti ju bekoft.